Ne presim që rinia të jetë pjesa më aktive e shoqërisë dhe rinia do të sjellë ndryshimin. Dhe normalisht shpesh si shoqëri priremi që t'i fajsojmë të rinjt për faktin që vendi jo nuk është aq aktiv sa duhet të jetë dhe nuk po vijnë ndryshimet që presim. Por ana tjetër e monedës në fakt tregon që rinia është pjesa e popullsisë më pak e mbështetur, që në fund të fundit një student kur vjen dhe studion në Tiranë nuk duhet të shqetësohet më shumë për mbijetesën e tij sesa në fakt duhet të shqetësohet për studimet e tij dhe zhvillimin e tij personal dhe profesional, dhe absolutisht që ndodhet kundërta. Nuk është as pak e lehtë për një student, sidomos edhe unë që vi nga Elbasani apo dhe në rrethet e tjera të Shqipërisë, të vinë në Tiranë dhe normalisht ai duhet të sigurojë burimet e tij financiare. Sa e lehtë ka qenë për ty? A ka qenë lehtë e vështirë të vish nga një vend tjetër në kryeqytet, t'ia dalësh e vetme, të mbijetosh, pa patur mbështetjen e prindërve? Realisht, flas për vete, po edhe për besoj shumicën e studentëve shqiptar nuk është dashje thjesht. Nëse ti fillimisht një student kur vjen në Tiranë e vret mendjen se si të përshtatet me vendin, si të përshtatet me jetesën e re, qoftë edhe me kaosin e Tiranës, nga ana tjetër duhet realisht të shqetësohet edhe për të ardhurat e tij, dhe sidomos edhe me rritjen e kostos së jetesës në kryeqytet, edhe të bësh vetëm një punë nuk mjafton më. Madje as të bësh edhe dy punë, dhe ne normalisht flasim për pagesa dinjitoze, kur në fakt paga minimale në Shqipëri që është 40.000 lekë të reja, realisht ty edhe si student nuk të del për të përballuar shpenzimet e tuaja mujore. Ne në fakt, kur kemi kryer një vëzhgim, duke qenë se unë jam pjesë edhe aktive shoqërisë civile, me qendresën qytetare kemi kryer një observim në fund të vitit 2022, dhe na ka bërë goxha përshtypje, kemi bërë një krahasim midis Shqipërisë, Kosovës dhe një prej vendeve anëtare të BE-s, siç është Gjermania, duke parë se sa pak a shumë janë kostot e një studenti për gjatë vitit akademik. Dhe dua të ndaj me ju disa rezultate që kemi arritur të evidentojmë, ku kemi parë që një studenti në Shqipëri i duhen mesatarisht 4.000 euro për të përballuar jetesën në kryeqytet. Dhe madje, nga këto 4.000 euro, 2.900 euro i duhen vetëm për të përballuar kostot ushqimore. Ndërkohë, nuk po marr një shembull më të largët se Kosova, ku një student mund të shpenzoj maksimalisht, le themi, për dy vakte në ditë vetëm 15 euro muaj. Pra që ta mendojmë është vetëm 25 cent vakti. Dhe unë pata fatin që në një vizit studimore që bëm jo më larkë se fundjavën e shkuar, të shikoni më nga afër se si funksionon të jeta studentore në Kosovë. Dhe për më tepër, pare edhe nga këndvështrimi i familjes, në Shqipëri duhen 10.3 paga nga familja për të siguruar që një student të ndjek vitin akademik, pra thjesht një vit akademik. Ndërkohë që në Gjermani, për shembull, mjaftojnë dy paga nga familja në vit për të siguruar mbulesën e kostove të një studenti.